Presidenti i vendit Ilir Meta ka qenë i pranishëm në Berat, ku midis të tjerash ka marrë pjesë në ceremoninë e akordimit të titullit të nderi i qytetit për ish-mësuesin Shkëlqim Gjergjani. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta zhvilloi një vizitë në Berat ku bë pjesë e aktiviteteve të organizuara në qytet. Fillimisht presidenti Meta mori pjesë në një seancë të durimit të gjakut në ambientet e Bashkisë Berat, në kuadër të nismës së ndërmarrë nga Aleanca për durimin e gjakut në bashkëpunim me Kryqin e Kuq. Pas kësaj vizite presidenti Meta ishte i ftuar për të marrë pjesë në ceremoninë zyrtare të dhënjes së titullit nderi i qytetit akorduar nga Këshilli Bashkiak, Zotit Shkëlqim Gjergjani, ish mësues, ish drejtues shkolle dhe ish nën punës i qeverisë lokale para viteve 90, me një kontribut të çmuar në fushën e arsimit dhe të qeverisjes vendore. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin kryetari i bashkisë Zoti Petrit Sinaj, antar të Këshillit Bashkiak, përfaqësues nga institucionet e arsimit dhe kulturës, të forcave politike, të shoqatave të komuniteteve fetare, qytetarë, shkolegë, miq dhe familjarë. Kryetari i bashkisë Zoti Petrit Sinaj në fjalën e tij për shëndetse theksoi nevojën që ka populli për memorien kulturore, historike, shpirtërore, duke vlerësuar e nderuar figurat të cilat kanë dhënë një kontribut të çmuar në arsim, siç është edhe mësuesi Shkëlqim Gjergjani. Ndonjëherë në kriza të ndryshme shpirtërore, shoqërore, ekonomike, populli shuhet memoria dhe harrojnë figurat që kanë kontribuar ndër dekada qoftë edhe lokalisht, por ajo gjëja lokale që është historia e Zotit Shkëlqim në Berat është shumë e madhe për popullin e Berat. Do të thotë lokale për Shqipërinë, për Ballkanin, por ndikon shumë në brezat, në kolegët që ka bashkëpunuar shoku Shkëlqim, Zoti Shkëlqim në ato vite. Dhe ka dhënë lëndë një brez në një punë të pashyer. Kështu që memoria që ne t'ja përcjellim si bashki, si Këshilli Bashkiak, vlerësim për kolegët të nderuar, për figurat të nderuar, qytetarë që kanë kontribuar në kohën që kanë jetuar, janë mësim shumë i shkëlqyer për brezin sot, por edhe për brezat që vijnë. Ndërsa presidenti Meta në fjalën e tij u shpres se ndjehej i kënaqur që merrte pjesë në këtë ceremoni për të nderuar një personalitet të arsimit. Ndër të tjera Meta theksoi se pavarësisht vështirësive të atij regjimi, duhet të pranojmë të gjithë se është bërë një punë e jashtëzakonshme për arsimin e vendit dhe shoqërisë shqiptare. Në radhë të parë i dedikohet sakrificës, pasionit të mësuesve dhe drejtuesve në fushën e arsimit. Pavarësisht nga gjithë ato probleme të sistemit dhe të regjimit të kaluar, duhet të pranojmë të gjithë që është bërë një punë e jashtëzakonshme për arsimin e vendit dhe shoqërisë shqiptare dhe kjo punë me radhë parë i dedikohet sakrificës, pasionit të mësuesve dhe edukatorëve të drejtuesve në pushën e arsimit, si është edhe rasti i Zotit Shkëlqim Gjergjani që ju sot falenderoj. Ndaj ju mësoj shumë për të pjesëmarrjen. Presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta i shoqëruar nga kryetaria e Këshillit Bashkiak Zotja Nikoleta Manka dhe kryetari i Bashkisë Zoti Petrit Sinaj i dorëzojnë familjarëve të Shkëlqim Gjergjanit titullin nderi i qytetit.